Arti në përgjithësi është një botë e pashtershme, aty ku gjërat e bukura gërshetohen me talentet e jashtëzakonshme, duke krijuar një kombinim perfekt. Një lloj shumë të veçantë arti, po e krijon edhe Imen Hasani në qytetin e vjetër të Vushrisë. Ka fillu në vitin 2017, unë realisht në 2016 kom fillu studimet në Emiratet e Bashkuara Arabe, pas një viti, pasi që zgjodha me hy në fakultetin e gjuhës dhe letërsisë arabe, njëkohësisht ishte edhe kursi për kaligrafi arabe, unë ndoqa edhe kursin edhe studimet. Gjithashtu e kishim edhe si lëndë në plan programin e fakultetit, do të thotë shkrimi dhe kaligrafi arabe, ku patëm rastin të mësojmë rreth llojeve kryesore të kaligrafisë arabe, rreth historikut. Realisht ka qenë i vështirë, sepse në vitin 2016, kur kam shku atje, do të thotë gjuha arabe ka qenë gjuhë krejtësisht e re për mua, nuk kam ditë asë gjërat kësoj gjuhë. Mirë po, fillimisht do të thotë kemi hy në kursin intenziv të gjuhës arabe, aty e kemi mësu gjuhën, pastaj e kemi mësu duke filluar nga shkrimi, kemi mësu të shkruajmë arabisht, dhe pasi që hyra në kursin e kaligrafisë arabe, do të thotë vetë se isha pak më i avansuar në shkrimin e zakonshëm arab, pastaj aty do të thotë me profesorin, ai ishte i cili do të thotë na i vlerësonte punën tonë, ose kishte do të thotë në fund të çdo cikli kishte edhe gara. Kam fillu të merrem edhe me kaligrafi latine, kam punu, i kam disa punime, mirë po jo në mënyrë ashtu profesionale, si kurse kaligrafi në arabe, mirë po, kam punu edhe me kaligrafi latine, për shembull kam shkru emrat kështu në për certifikate, në për mirënjohje, kështu me radhë. Mirë po e kam në plan që të profesionalizohem edhe në atë. Ndonë se tashmë është profesionist në këtë lami, a i thotë se kaligrafia nuk është as pak e lehtë. Atëherë kur fillova, pastaj ndoshta pas një viti, është po puna ime të them ashtu profesionale, sepse në fund, ashtu si që thashtë, çdo periudhe të trajnimit, profesorin na ka kërku prej neve që ne të marim pjesë në gara apo të marim pjesë në ndonjë event tjetër që me ndonjë punim tonin. Do të thotë e gjithë punimi, do të thotë punë e dorës sonë. Kështu që kur kishim do të thotë gara apo evenimente tjera, aty unë mundohesha që ta shfrytëzoj tër dijen time ta qes në praktik. Punimet profesionale marrin kohë ndoshta më së paku 2 ditë. Fillimisht merr kohë edhe për zgjedhja e thënjes, sepse nuk përqendrohem vetëm tek lloji i shkrimit, mirë po përqendrohem edhe tek përzgjedhja se çka po shkruaj, sepse kaligrafia ngërthen në vete pra mesazhe, për pas asaj që duket bukur për syrin, dhe më thonë ngërthen në vete edhe mesazhe të ndryshme. Varësisht edhe prej llojit të shkrimit, sepse janë disa shkrime që janë më të vështira, disa janë më të lehta, dhe më thonë duhet disa duhet ju kushtosh dhe më thonë kohë edhe më shumë, nga se disa, për shembull një lloj shkrimit është që duhet të shkruash me vizore, kështu që ajo merr kohë më shumë. Shkrimi më i vështirë është shkrimi kufi, me të cilin pra kam punime, sepse siç thash është shkruhet me vizore. Përveç këtyre harçeve të cilat bëhen me dorë, gjithashtu edhe shkrimi kaligrafik kufi katrore, edhe kjo është domethënë punë e cila bëhet me vizore.
këto janë më të vështira, ndërsa sa i përket shkrimeve të cilat janë me me lac, janë domethënë më të lehta. Shkrimi që e përdorim më së shumti edhe që më pëlqen është shkrimi Xheli Diwani, në të cilin pra kam punime, sepse shkrimi sipas mendimit tim është më i bukuri dhe pranon domethënë forma të ndryshme. Pranon e lejon që ti të luash me këtë shkrim, domethënë ka kreativitet më shumë sipas mendimit tim. Masa e gjerë nuk mund ta lexoj kaligrafinë arabe, për shkak se ka raste kur shkrimi prej shkrimit ka dallime drastike, domethënë shkronja mund të jetë e gjitha, është shkronja e njëjtë, mirë po është në shkrim dallon pra për nga format, nëse i krahasojmë shkrimet mes vete. Kështu që kjo është pak a shumë edhe ai që duhet ta ketë kaligrafia, duhet ta ketë një sekret, pra që masa e gjerë nuk mund ta kuptojnë, për shkak se aty ndoshta është edhe ajo bukuria e kaligrafisë. Interesim për të parë punën e Imenit kishte që nga koha kur ai ishte student. Do të thonë kam ardhur 2 herë në vit në Kosovë dhe jam mirë me kaligrafi arabe, kryesisht me porosi, që kisha dikush dëshiron të t'ja shkruaj emrin, ndonjë thënie, ndonjë citat kuranor, ndonjë thënie profetike, do të thonë sipas dëshirës ti, mirë po unë nuk isha këto, nuk i kisha edhe të gjitha pajisje, të gjitha do të thonë elementet, mirë po i mora me vete vetëm gjërat esenciale. Tash pasi jam kthy në Kosovë dhe puna jam është shfaq, do thonë i kam hap edhe faqen në rrjetet sociale, në Instagram dhe Facebook, më thonë njerëzit e kam pa punën dhe tash kam kërkesa më shumë, sidomos në xhami, gjithashtu në për lokale, shtëpi, sepse më parë puna ime, dhe më thonë, më madhe ishte në letër, ndërsa tash kam kalu të shkruaj edhe në mure, ndërsa sa i përket kaligrafis, dhe më thonë, shumica është me kaligrafi arabe, mirë po, kam fillu edhe të shkruaj edhe me kaligrafi latine, për shembull një xhami kam shkruajt 2 thënie profetike në kaligrafin, dhe më thonë në gjuhën shqipe. Ashtu ishte kërkesa e xhamatit të asaj xhamie dhe ashtu u a bëra. Ejmen Hasani deri tash ka marrë pjesë në disa ekspozita dhe pret që shumë shpejt të mbaja të radhës. Ekspozitën e parë kam mbajt në Universitetin e Prishtinës për 50 vjetorin e Departamentit të Orientalistikës. Pastaj gjithashtu në Shesh në Prishtinë kam bajt një ekspozit, edhe aty ishte një javë studentore, vinin student nga jashtë. Gjithashtu kam bajt ekspozita edhe në Shqipëri, edhe në vende tjera. Mirë po, pritet që ta bëjmë një ekspozit edhe më të madhe në Prishtinë. Do të thotë, jam duke punuar në punime të reja, në njërë që të shtohet edhe numëri i punimeve, të kem punime edhe më shumë, në njërë që ta organizojmë një ekspozitë, sepse me të vërtit interesi është i madh nga dashamiret e këtij arti, kështu që vetë se jam në përgatitje të punimeve të reja. Ejmeni vazhdon punën e tij si imam në një xhami në Vushtrë, derisa paralelisht me këtë vazhdon të punoj kaligrafi. Për fund e shfrytëzoj rastin pasi që jemi në prag të muajit të bekuar të Ramazanit, u uroj gjithë besimtarëve musliman muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur Zotin që të na ndihmoj në kryerjen e ibadeteve dhe të kemi një Ramazan sa më të suksesshëm.
Këto do thot e shkrujta një urim për muaj, për ndirë të muajt bikuar të Ramazanit. Ramadan Kerim, që do thot urim e muajin bikuar të Ramazanit.